Më pëlqen shumë Durrësi dhe normalisht duke qenë dhe se është vendi im i lindjes, preferoj që pushimet i kaloj në Durrës. Por që puna nuk ma lejon të kem shumë kohë dhe fatkeqësisht nëse të gjithë preferojnë ta bëjnë plazhin në qershor, në korriko avgust, unë më shumë e bëj në shtator dhe gjej ato ditët e mia të shplodhjes, duke lexuar një libër, mbase duke thurur diçka të vogël si gjithmonë, se unë nuk i ndajem thurjes në breg të detit, edhe duke u qetësuar dhe marr gjithë ato pushimin e nevojshëm për të nisur projekte të reja dhe një vit të ri pune. Unë zakonisht ditën e mbyll duke bërë një shëtitje në breg të detit. Më pëlqen shumë sepse më kthjellon, më heq atë stresin dhe lodhjen e ditës. Dhe duke u kthjelluar më vijnë dhe ide të reja që duke shëtitur mendoj për shembull për punën, si mund ta bëj një dizajn, çfarë mund t'i shtoj, një ngjyrë, detaje që më vijnë kështu her pas here. Por që deti më jep goxha relax. Dhe është një nga pikat e forta që unë frymëzohem.